kohët kanë ndryshuar, demokratët kanë votuar në rreth 510.000 vota, një koalicion i cili ka qenë i goditur nga çdo plan, në planin e numëruesve, në planin e komisionerëve, në planin e logos, në planin e emërtimit, në gjithçka, në planin e financimeve. Në planin dhe, e marrëdhënieve me partnerët ndërkombëtarë. Në çdo gjithas plan gjithashtu. dhe 510.000 shqiptar demokrat e than qartazi se cila është zgjedhja tyre. Dhe në këtë situatë në mungesë totale respekti dhe të situatës që ne po flasim një periut që e, është besu edhe njërzori që duhet japim kohën dhe opozitës të vërtet, të mbleo fakte, të faktojmë këtë vjedje për hatër demokrati shqiptare, me njëherë, gjokeri nga mënga e diramës, që uetësërisht Lulzim Basha. Ndaj, vetë ngriva, vetë shkrirja, është i skenari i parë. Se, qoni